Nuk e ke as kohën dhe as luksin, por për çfarë i duan Zelenskit kaq shumë ushtar, sepse ti the pak më parë me të drejtë që duan mbi të gjitha për mbrojtje. Por ministri rus i mbrojtjes Sergei Shoigu tha dje se trupat ruse kanë arritur që të pushtojnë 400 kilometra katror territor të Ukrainës brenda këtij viti, pra në 3 muaj. E beson që Rusia ka përparuar kaq shumë në 3 muaj me një Ukrainë të vendosur në mbrojtje? Thuaj se është një shifrë e tillë, unë më ndjek luftën, le themi, shumë në detaje dhe shoh çfarë duke ndodhur fshat në fshat. Ka pasur një periudhë rreth një viti, pak të viti kaluar që nuk ka lëvizur thuajse asgjë. Të dyja palët ishin në pozicionet e tyre të zakonshme dhe ishte një luftë pozicionale që vjen atko. Po sidomos pas rënies së Avdiivkës në fund të janarit, ushtria ruse ka përparuar pak, po në mënyrë konsistente. Pra nëse në vitin e kaluar nuk kishim asnjë fshat të marrë, sot nga Avdiivka janë marrë pak në 6-7 fshatër nga ushtria ruse dhe ndoshta nuk është 400 km katror fiks shifra, po pak minimumi gjysma asaj që ka thënë Shoigu është, domethënë, sepse Avdiivka ka qenë zona më fortifikuar që ka pasur në një Ukraina, në 10 vite që nga 2014 që filloi realisht lufta në Ukrainë, ishte e pathyeshme në një farë mënyrë nga ushtria ruse ose nga forcat ruse, milicia ruse që kanë qenë në zonën e Donjetskut dhe Ukrainasit nuk kishin ndërtuar fortifikime pas Avdiivkës, me idenë që Avdiivka nuk do bjerë. Dhe pas Avdiivkës një seri fshata që janë me njëre pas Avdiivkës ka rënë të shmo. Sot, pak të 2-3 ditë e fundit, Rusia ka filluar sulmin dhe qëtë Qasivjar, që deri vitit e kaluar ishte pa mendush me që do arritë të kë Qasivjar. Jo vetëm që ka filluar sulmin, po ka filluar është 5 metra larë nga Qasivjar. Dhe supozohet që ushtria Ukrainase do fillojë të rriqet nga Qasivjar dhe nga zona e rrotull. Pra ka një përparim të vogël, le të themi, në teren, por konsistent nga ushtria ruse, gjë që nuk ka ndodhur gjithë 2023. Në 2023 ushtria ruse ka marrë vetëm 8 km katror. Kaq, gjithë ajo luftë ishte vetëm për 8 km katror, që është një lagje e vogël e Tiranës në një farë mënyrë. Kështu që 400 km katror është shumë, megjithatë do të shohim edhe në vazhdim. Pse thotë Shoigu se ushtria ruse po shtyn ushtrinë ukrainase drejt perëndimit? Pse drejt perëndimit? Qëllimi kryesor është për të arritur lumin Dnjepër. Lumi Dnjepër është një lloj kufiri natyror në Ukrainë. Në jugë kanë arritur, në zonën e Hersonit dhe Zaporizhës, ushtria ruse ka ngecur tek lumi Dnjepër, ndërkohë që në pjesën lindore, se themi, dhe pjesën lindore të Ukrainës dhe perëndimore të Rusisë, duhet kaloi të marrë mbi të gjitha rajonin e Donjetskut për të arritur tek lumi Dnjepër. Në përgjithësi në luftra kalimi i lumeve është gjëja më e vështirë që një ushtri mund të bëjë. Historikisht që nga periudha romake deri sot ka qenë më e vështira dhe rusët kanë sidomos fillim të luftës kanë bërë ca gabime kaq trashanike në kalimin e lumejve fare të vegjël në Ukrainë me humbje shumë të mëdha. Kujtojmë gjatë luftës së dytë botërore, ushtria sovjetike në atë kohë ka humbur 1 milion njerëz për të kaluar Dnjeprin. Por ka qenë një operacion i vështirë dhe është operacion më i vështirë i mundshëm. Unë mendoj që për rusët Dnjeprin në një farë mënyrë është një kufi natyror brenda Ukrainës. Pra është e vështirë për ta kaluar, për të pushtuar pjesën tjetër, por është maksimumi në një farë mënyrë që ajo që mund kërkojë Rusia në pjesën perëndimore, duke lëvizur drejt perëndimit dhe në pjesën lindore të Ukrainës.